Në Kozazon numër 24 ditën e sotme ka vijuar procesi i numërimit për subjektet zgjedhore, ndërkohë që vihet re një numër i lartë votash të pavlefshme. Ndodhemi në ambientet e palestrës së shkollës së mesme të përgjithshme Leonik Tomeu, aty ku po funksionon Kozazoja numër 24, siç vihet re edhe nga pamjet, këtu vijon numërimi, ndërkohë që numri i votave të pavlefshme deri në orën 10 të kësaj paraditeje është 955. Në ambientet e kësaj KZZ-je, përveç numrit të lartë të vëzhguesve, kanë qenë të pranishëm edhe kandidat për deputet të qarkut Durrës të subjekteve të ndryshme politike që kanë monitoruar procesin. Kandidatja e Partisë Socialiste Klodiana Spahiu thot për Adrianet se po luftojnë për mandatin e 8 në këtë qark. Ne kemi ndjekur procesin pothuajse gjatë gjithë kohës së numrimit për subjektet zgjedhore. Këtu jemi në KZZ numër 24. Procesi në fakt ka shkuar i numrimit shumë i rregullt, shumë qetësisht. Jemi drejt përfundimit, janë 4 kutitë e fundit. PS-ja është forcë politike që është në avantazh, ne po luftohem për mandatin e 8. Shpresojmë deri në fund, janë dhe pak kuti në fakt, janë dhe pak kuti në zazën numër 23 dhe në zazën numër 21. Kështu që të shpresojmë deri në fund, ky proces do vazhdoj kështu me qetësi. Dyshim që jemi entuziast, sepse fitorja në gjithë Shqipërinë për Partinë Socialiste ishte me të vërtet spektakolare dhe ishte një rezultat i pritshëm. Ndërkaq, kryetarja e KZZ-s numër 24, Edlira Kërtusha, shprehet se dita e sotme do të shënojë edhe përfundimin e numërimit për subjektet zgjedhore në këtë KZZ. Procesi ka ecur qetë, mirë, kanë mbetur ende pa numëruar dhe 14 qendra votimi. Presim të përfundojmë. Ka pasur problematika? Jo. Këtë asnjë lloj problematike. Mund të përfundojë brenda ditës së sotme? Patjetër. Do të përfundojë patjetër procesi me numrimin e votave dhe do të dalë subjekti fitues.